Kur isha mrena ke bigu, kishte dal njani, e ne kishte thanë, majni men, po nuk hangri shpulla gojës gjibani për 24 orë kur dola unë herën e parë. E ne, okej, kisha tjerë mu marrë, ai ishte i funit të fundve, s'kisha ko mu marrë me ata. Nëse, rastisun me spatën, te lokali i vinit, e ne shikoj ketë. Më thot mu spata, por thot, filani, thot, a është kjo, thot, ai pinguini, thot, që ka pa thënë se do është pulla gojës. Po, i tham une. Po, i tham une, aja është. Ish me 3-4 veta. I tham vinit të gjithë, i tham, në orë tane, i tham, a ban, i tham, nuk baj, s'baj shumë mrena në lokal, a kupton, po që puna e marrë jashtë, po a ban që. Më thot vini rreja, por mos u merr thot barikare, por se di si ja vini, e ke parasysh se vini duron deri në fund, po kur shpërthen masanaj shpërthen bomba atomike. I tham unë, më thot mu lene thotë por mos u merr. I tham për zotin, tham unë s'ashtu, nuk bëj zon lokal, a kupton se s'kan lanë mend, i tham unë po vlla rastisje po ashtu. Me qëllu qaj rast, me qëllu qaj rast, tash që alo një lirë. Po zoti i madh, zoti i madh. Të kojnë që ishe ti në Big Brother, unë të kam thënë, isha në për spital, s'kom në Larisa, s'kom kur dhe lo. Me ju, e i vetmi njeri që janë marrë shumë tani, po, është ai djali, ai Lasjano, të di ai. Po, Lasjano figura, super çuna ai. Aja djalë Floriaj. Aja djalë Floriaj, super çuna ai. Për ditë, ditë për ditë i shkreti. Po isha, ditë, isha isha 2-3 ditë u shplodhja, ikja. Se po të kisha qenë, pak të kisha nejtë më danë, që ato ditë. Po vlla, e ka, si ka nga gja po shoh, vetëm se mbrote ju. Po. Në gjatë jo bro, ene i dalu një shkoj ati ti tham, hajde pak tu i tham une, jo po gjëja ishte tu prit me pagu, nese vaj leshte prita një 10 minuta, si ishte tu prit me pagu, tham hajde pak tu. I tham, qa puna, i tham, si më ke shaj, i tham, si ke thanë se do është pulla gojës, a di se kam nanë e babë, e njerëz, kush unë i Europë, si mërzitën, e shikojnë, thonë, qa ka ndodhë, vlla, kupton, si ja puna. Do më thënë isha ti në kokë për me i si rob, ta kupton, për me i shkërdhy rob, se që ati ja kisha takatin, o bro. Ja, do më thënë ja kisha takatin letë. I thëmë, qa puna, i thëmë, qa shpullë është do ajon? Jo, më thot mu, po e din, thot, që janë këto punë, thot, kur ngecesh, në TikTok, thot, që ngecesh, e këte aneje. Jo, po këshu e po ashtu, e, do më thënë, uli bishti. Nuk ngecesh TikTok, o vlla, nuk ngecesh, ati që puna TikTokut, tash jemi live ne, këtu po më bet, për shefin tonë, edhe me anis, filanit me emër, me mbi emër, me shoh.